Bishga, shefi departamentit kitarës në liceun Jordan Misja, organizon për herë të parë në Tiran një festival të ri, Guitar Sounds Festival. Në Tiran kanë ardhur performusit më të mirë të muzikës klasike. Janë tre artistë që vinë nga Kosova, të tre profesor kitare, që zhvillojnë jetën e tyre artistike në disa vendete Europës. Ata janë Drilon Çoçaj, Vendim Thaçi e Jon Gjulaci. Drejtori artistik i festivalit Bishga shprehet se koncertet e kitarës janë një edukat muzikore e munguar prej vitesh për brezin e ri. Festivali duhet të them që po shkon shumë mirë, është ndërtuar si një 3 ditë fest për kitarën klasike. Artistët pranuan që të kontribuonin duke dhënë masterklase për nxënësit e shkollës artistike Jordan Misja. Pra çdo ditë para dite ne kemi dhënë masterklase për nxënësit, për t'i dhënë atyre edhe një spektër tjetër, domethënë nga artistët që kemi ftuar. Por duhet pranojmë që është e vështirë për një, sidomos në Shqipëri është e vështirë që një artist të gjejë edhe një hapësirë për t'u performuar dhe për t'u shprehur në publik. Duhet pranoj që patëm fat këtë vit që kemi si mbështetje edhe Bashkinë e Tiranës, sepse lindi si një marrëdhënie e mirë me Qendrën Kulturore Tirana. Festivali nisi këtë të njëjtën në Teatrin e Metropolit dhe vijon të mbahet në mjedise të ndryshme të kryeqytetit. Vendim Thaçi, kitaristi nga Kosova që studion në Gjermani, ka performuar mbrëmjen e së premtes muzikë nga vende të ndryshme të botës. Po, unë jam nga Kosova, po jetoj në Belgjikë dhe studioj në Gjermani. Është herë dytë që po vi më lut një koncert në Tiranë. Kam qenë shpesh këtu për festivalin e Tiranës. Nuk është e lehtë performosh në kitarin muzikë klasike, por Thaçi krijon një atmosferë magjike dhe ndërimtare. Festivali i kitarës është një event muzikor i kombinuar edhe me masterclass për gimnazistë e liceut artistik. Të shtunën do të jetë nata e tretë e festivalit në Teatrin e Metropolit në Tiranë.